Kush është Murat Duriçi, biznesmeni që ndroi jetë në Bulqiz? Një biznesmen i njohur i kromit në Bulqiz ka ndruar jetë mbrëmjen e sotme. Buri me zyrtare bëjnë me dije se shtetasi Murat Duriçi është përplasur nga një mjet dhe më pas ka përfunduar në një kanal. Policia bën me dije se makina e cila ka përplasur drejtohej nga shtetasi Mentor Çeku, i cili pasi e ka përplasur biznesmenin ka braktisur mjetin e tij. Autori është vënë në pranga dhe mësohet se policia po heton edhe pistën e vrasjes së qëllimshme. Për këtë mësohet se janë marrë në pyetje familjarët e viktimës, si dhe është sekuestruar telefoni këtij të fundit për të parë bisedat që ka zhvilluar. Nga ana tjetër, lidhur me pistën e ngjarjes aksidentale, burimet bëjnë me dije se drejtuesi i mjetit që ka shkaktuar aksidentin ka qenë në gjendje të dehur. Duriçi është aksidentuar në vendin e quajtur si Ura, që lidh qytetin e ri me ato të vjetrin në Bulqiz, teksa po lëviste në këmbë. Por kush është biznesmeni që ndroi jetë mbrëmjen e sotme në Bulqiz? Burimet zyrtare bëjnë me dije se Duriçi rezulton një person që nuk njihet për të shkuar të dyshimt apo të lakuar në ndonjë çështje konflikti, si dhe rezulton pa precedent penal.